Unë e dua këtë shkollë dhe jam shumë e lumtur që studioj këtu. Të gjithë duan të investojnë në jetën e tyre, por nuk e din se investimi më i madh bëhet në karakterin dhe shpirtin e njerëzit. Medreseja për ne nuk është vetëm një shkollë, por edhe një familje e cila na mirëpret, na edukon. Ne këtu mësojmë shumë gjëra të bukura. Medreseja ushqen mendjen me dije dhe zemrën me besim. To be smart, healthy and wise, you should do some exercise. If you want to be a part of a great school, then Medrese is your opportunity. I love my school.